Shkolla nëntëvjeçare Ademgjeri në Fushkruj është nërmë të mëdhat në vendin tonë me rreth 1900 nxënës. Këtë vit në bangët e kësaj shkolle janë ulur për herë të parë 250 fëmijë. Sipas drejtoreshës së shkollës Ligorina Karaj, në këtë institucion arsimor, mësimi ende zhvillohet me dy turne. Ajo thekson se kemi ngritur këtë problem. Gjithashtu kanë kërkuar disa herë që të ndërtohet një shkollë tjetër, që mësimi të vazhdojë vetëm para dite, por akoma nuk kanë pasur asgjë konkrete. Edhe kryetari i Këshillit të Prindërve të kësaj shkolle, Bedar Leshi, mes të tjerëve thotë se gjithë ky grumbullim vjen nga ardha e fëmijëve që banojnë në fshatra, por që kanë dëshirë të regjistrohen në këtë shkollë për arsye të kushteve më të mira se sa ato të fshatrave periferike. Është shkolla Ademgjeri Fushkruj. Kemi një numër nxënësish për 1900. Është një shkollë e cila ka një numër shumë të madh nxënësish. Punohet me dy turne. Se gjithë fshatrat rreth kanë sjellë nxënës të rinj. Dhe vetëm në klasën e parë kemi 257. Dhe për fatin keq duhet të bëjmë, duhet të transferojmë në dorë të dytë. Ky është kishësim pritjet e parë. Si shkolla, ashtu dhe bordi i Këshillit të Prindërve kanë bërë kërkesë për ndërtimin e një shkolle të re. Kjo është shkollë, kjo është projekt për të realizuar. Besoj se shumë shpejt do të rindërtohet një shkollë e re për të ndarë këtë numër më të nxënësish. Shpresoj. Edhe ne jemi drejtuar që të bërë kërkesë që të bëjë një shkollë e re. Numri i nxënësve në këtë shkollë është rritur më tepër këtë vit. Nisë dhe nga nismë e Ministrisë Arsimit për eliminimin e klasave kolektive në shkollat e zonave rurale.